Ju njohim me titujt kryesor të shtypit për ditën e sotme. Panorama hapet me kryeartikullin miratohet plani vendimi qeverisë sa rriten pagat dhe pensionet. Shtesë 4% për pensionistët, indeksim për administratën. Rritje më e lartë për mjekët dhe arsimtarët. Vrasja Eleni Bashos, prindrit kemi dyshimet e dhëndri. E pranojnë vetëm 15 minuta në shtëpi. Zbulohet e djegur makina e vrasësit të Megi Jokicit. Gjinushi, nëse Partia Socialiste toleron për sistemin, ky është pazar. Fëmijët 10 rregullimet më të shpeshta mendore. Liliana Hoxha, blofin e xhmijes me ditarët e Enverit nuk i ka dorëzuar në arkiv. Flet bashkëshortja e djalit të Hoxhës, ajo dhe të Uta kanë nxjerr foton ton me Sali Berishën. Opinioni nga Kastrioti Islami, leximi mesazheve të ambasadorit amerikan. Historia dhe shkrimi i teksteve nga Nejmedin Spahiu. Gazeta Shekulli, statistikat, ushqehemi më shtrenjt, vishemi më lirë. Artikujt që ushtrejntuan më shumë, ujë, karburantet, buka dhe shërbimet shëndetësore. Gratë kanë veshjet më të shtrenjta, por burrat u akalojnë te çmimi i këpucëve. Intervista ish kreu i kushtetuese Sabdiu të ndryshohet kushtetuta. Arka e shtetit është bosh nga Endrit Avdullari, zinxhiri i këputur i gardës nga Piro Lutaj. Bora s'ka naftë për bor pastruese, izolohet tropoja, Orteku rrafshon shtëpi në Shkodër. Gjendet e djegur makina e vrasësve të Megi Jokicit. Vodhën 250 milion lek cigare pranga punonjësve të Ministrisë së Brendshme. Gazeta Shqiptare, krye artikulli vrasja te komuna, gjendet makina ekspertizë gjurmëve, ekzekutimi Megi Jokicit, benci i krimit u dojgj në kombinat. Atentati ndaj Ramizit në vitin 1983 si afali jetën të riut me granat. Dosier nga Fatos Veliu, ish sekretari, incidenti në Has. Shoku i viktimës u vetvar se dështoi në martesën e 5, 32-vjeçari jep fund jetës me litar. Shqipëria ta refuzoi nismën e re të Serbisë, opinioni ditës nga Shaban Murati, nga Rudina Hoxha, kriteret dhe vizita e Saninos. Nga që dum ka vdiq, tani nuk gjej dot kokën e vajzës sime. Flet nëna e viktimës së mostrës, Marco Bello, nano, statur për president, nuk ka konsensus. Përgjimet, prokurori re mori 2.000 euro. Urgjenca e neurologjisë, vizitat bëhen në korridore. Vjoj me Gazetën Shqip, Dritan Prifti nuk ka më video. Një grup po përgjon për interesa mafioze, opozitën dhe institucionet. Ish ministri thyen heshtjen, pranoi vendimin e gjykatës për Ilir Metën. Historia e videove u mbyll një herë për gjithmonë. A ka vend për të ngujuarit në hotel Totozani? Komenti nga mentor Kikia. Këngët tona militare, një tjetër shkrim, gjykata prokurorisë hetoni Shaban Memin. Ndrea Prendi qëlloi poshtë një kamere sigurie. Përkujtohet në Lezhë një vjetor i vdekjes së Alex Nikës. Banka e Shqipërisë, kriza uli pagat reale në Shqipëri. Virozat në një muaj 60.000 të prekur në të gjithë vendin. Gazeta Mapo, vendimi i asamblesë, 9 sekretarët e PS-s që nuk bëhen dot ministra. Vrasja Eleni Bashos, policia verifikon alibine të shoqit. Vrasja e Megit, gjendet një Mercedes i djegur në kombinat, dyshohet i atentatorit të gocajt. Ish ushtarakët 158 emrat e rinj që marrin pensionet. Liliana Hoxha, arkivin sekret e Enverit e kanë xhmia sulmet ndaj Fevziut bluff. Robert Elsi, e vërteta e marrëdhënieve me Kadaren. Opinioni nga Artur Zhei, të rikthejmë dënimin me vdekje. Prokurori i Elbasanit kërkon ulje dënimi për peshqit e vegjël të drogës. Standard hapet me shkrimin, 16 kompani përjashtohen nga prokurimet publike, arsyet dhe afatet. Intervista akume kundër socialistëve, jo përjashtimet të nëpunësve. Intervista e fundit e Kadri Roshi, ditët e këqija, ato që mbaj mend, sot mbushen 5 vjet nga ndarja e tij nga jeta. Ish ushtarakët publikohen 158 përfituesit e rinj. PS-ja zbardh paketën e pensioneve, 3 pikat që parashikohen. Identifikohet autori i dytë i vrasjes në Fier. Në gazetën Metropol do të lexoni: Pensionet, PS kërkon ndryshimin e skemës, PD konsensusin. Ekonomia, rishikim sistemi të taksave, por pa rritje. Propozimi të rishikohet masa e dënimit për të vegjlit e drogës. Sanino në Shqipëri për reformën e integrimit, drejtori i Bashkimit Evropian, takime me krerët e politikës për reformat, monitorim stabilitetit të politikës. Alibeja i presidenca, kushtetuta u ndryshua për të shmangur krizën, ish ushtarakët lista e re për pensionet suplementare. Koha jon, Liliana Hoxha, Nexhmia mos sulmoi, por t'i kërkoj falje shqiptarve. Aludimet e të vezë dhe vajzës së diktatorit se janë zhdukur nga arkivi dokumenta originale të Enver Hoxhës, shihen nga Liliana Hoxha si mësimi ndaj librit të Blendi Fevziut. Noka 21 janari Ina Rama po heton figurantët, jo organizatorët. Berisha, modeli ekonomik shqiptar në standarde liberale. Baraba, skema e re e PS-s për pensionet. Basha mbyll takimet në SBA, siguron mbështetje projektesh. Vrasja e Spahos për hakmarrje bie në pranga i dyshuari i dytë.
Gazeta 55 në Preshev dhe kudo Rama eksporton konflikte. Modeli ekonomik i Shqipërisë vlerësohet për standardet e tij liberale. Kryeministri Berisha mbyll takime dyditore në konferencën për sigurinë në Munich. Lulzim Basha, Vatra, pjesë e pandarë e historisë së Shqipërisë. Vizita disa ditore kryebashkiakut të Tiranës në SBA përfundon me takimin e tij me drejtuesit e shoqatës Vatra. Xhelal Mziu, kemi projekte ambicioze për zhvillimin intensiv të Kamzës. Përfaqësuesi i Brukselit vjen sërish në Tiranë pasi Rama e nisi 2012-ën me bllokimin e ligjeve. Drejtori për zgjerimin Stefano Sanino bërrin sot në Shqipëri. Integrimi, intervista, Ilir Meta, LSI angazhim për të çuar përpara proceset integruese të Shqipërisë. Mobilizimi i nevojshëm i të rinjve në politikë bërje, Edmond Haxhinasto në Libi, faqe e re në marrëdhëniet mes dy vendeve. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Basha, SBA, mbështetje projekteve të Tiranës të shekullit të 21. Drejtori për zgjerimin në KE Sanino viziton sot Tiranën. Shohim zhvillimet kryesore në gazetat sportive. Sporti shqiptar Roshi vjen goli i parë gjerman. Sulmuesi shqiptar i Kölnit i jep fitoren ekipit me golin e tij. Kupa e Shqipërisë, Peiç e fut në garë flamurtarin, Kamza dhe Bylis mbeten pa gola. Seria A, Juve dhe Milan dalën në shtëpi Roma Poker Interit. La Liga, Pep kënaqet me Barçun, ishte një përpjekje titanësh. Premier Liga nga 3-0 për Chelsea në 3-3, United nuk vdes kurr. Bundesliga, Bayern i Munichut hum kreun, por jo optimizmin. Paul Gascoigne jam ende gjallë edhe duke shkelmuar. Sport Express, Peiç hedhe pret iso flamurtari. Kupa Vlonjatët rikthehe në garë, dy golësh i Kroatit, flamurtari Vllaznia 2-0. Më shumë minuta e vetmja gjë e sigurt, më shumë bira. Roshi realizon golin e parë në Bundesligë për Kölnin. Trajneri më tha, nesër në stërvitje na përmbysin mafiozët e tu me bira. Seria A mbyllet java e 22, Juventus dhe Milan me frenadore Roma shpartallon Interin. Kupa e Afrikës rikthehet në AZ pas Gedafit, Gentile fiton Libinë e tij. Premier League, tre ura për të bërë paqe, Manchester dhe Chelsea nuk vritan. Primera Division, Ronaldo i lodhur me Realin, mendon kthimin tek United. Panorama Sport, flamurtari i falet Peiç, Vata na vodhën, Vlonjatët mundi Vllaznin me dy gola të sulmuesit kroat. Roshi, hero në Gjermani, golin ja dedikoi motrës. Mesfëshori shqiptar i dha fitoren Kölnit në transfer 99 sekonda pasi kishte hyrë në loj. Ekipi nuk fitonte prej 22 vitesh në këtë fush, ju tregoi batutat me trajnerin në tunel. Sa vlen futbolli i kokave të fashuara nga Gëzim Sinemati, mik me Ozil dhe biznesmen Aziri një VIP te Bar dhe Blut. Roma turpëron Interin, Juve ngec me Sienën, barazim me Napolin, Milan në kaos, Ibra rrezikon tri javë. Angli barazim i çmendur, Diaj trondisin Chelsea. Bayern i Muniu trajneri Henkes nën akuzë nga lojtarët. Metropol Sport, Peiç nuk e ka harruar zakonin. Flamurtari fiton 2-0 ndaj Vllaznisë fal dy golave të sulmuesit kroat. Roshi jep fitoren Kölnit në Kaiserslautern pas 22 vjetësh, me sfushori Fierak shënon golin e tij të parë në Bundesligë që prej transferimit të tij nga flamurtari, gol 3 pikësh për të. Seria A, Milan tradhtohet nga Ibrahimovic, Roma e pamëshirshme ndaj Interit, Siena bëhet mur, Juve qëndron në krye. Spektakël në Londër, Hernandez shpëton djajtë.